Sapo u shpall fitues, Gjestit i ndodh bomba në rrjet. Ndodh e papritura pas fitores. Fitorja e Gjestit në Big Brother VIP Albania 4 nuk u shoqërua vetëm me emocionet e mëdha dhe çmimin prej 100,000 eurosh, por edhe me një shpërthim të menjëhershëm në rrjetet sociale. Vetëm pak minuta pas shpalljes si fitues, profili i tij në Instagram njohu një rritje të frikshme të ndjekësve, nga 544.000 që kishte para finales, ai arriti shpejt në mbi 552.000, duke reflektuar mbështetje masive që ka fituar gjatë qëndrimit në shtëpi. Ky reagim është një tregues i qartë i ndikimit të fortë që Gjesti ka pasur te publiku, si brenda ashtu edhe jashtë Shqipërisë, dhe tregon se rrugëtimi i tij në Big Brother VIP 4 ka lënë gjurmë, jo vetëm brenda formatit, por edhe në zemrat e ndjekësve. Aventura e tij në shtëpinë më të famshme mund të ketë përfunduar, por rrugëtimi i Gjestit në sytë e publikut sapo ka nisur.